Ja, ku jemi me Anila Kalleshin. Anila, unë thash që në hyrjet e emisionit të sotëm që me zi të prisnim të vije, sepse për orizin, që është produkti i ditës së sotme, ka, le të themi, opinione kundërshtuese. Ka nga ata që mendojnë se po të konsumojnë oriz për ditë në dietën e tyre mund të humbasin peshë, ka nga ata që thonë orizi është plot sheqer, si e konsumoni për ditë, se nuk do humbisni asnjë gram. Tani si që ndronë e vërteta? Në fakt, unë do e thoi që orizi është një produkt i cili na ofron mjaft karbohidrate. Karbohidratet ne e dim që janë pjesë energjisë dhe kuptohet në rastet e dietave të dobësimit që ju e morët, sapo e filluat fjalën e filluat me dobësimin, nëse funksionon apo jo që të konsumojmë çdo ditë oriz. Unë të them të drejtën, besoj shumë në marrën e karbohidrateve, yndyrnave dhe proteinave në sasinë e duhur. Nëse ushqimi ynë i përfituar nga karbohidrate do të ishte orizi i përditshëm, nuk do ta preferoja sepse do krijonim deficienca, por natyrisht do krijonim dhe probleme tjera, sepse orizi fillimisht nuk bën përthithjen e mirë të hekurit dhe të zinkut. Okay. Janë dy minerale shumë të rëndësishme për të gjithë ne, kështu që në rastin kur ne kemi një person anemik ose kemi një person i cili ka probleme deficite ndoshta imune, kuptohet që konsumimi i orizit për ditë do të sjellë dëme në organizëm. Gjithashtu është le të themi një grumbullues shumë i mirë i metaleve të rënda. Arseniku kryesisht edhe kadmiumi. E filluam nga fundi në fakt, duke dhënë disa gjëra të këqija ndoshta për orizin, për të treguar se kur konsumojmë oriz duhet jemi të sigurt që nuk kemi probleme me këto patologji ose këto probleme deficienca, dhe natyrisht nuk abuzojmë shumë shpesh me ta. Pra, personat të cilët kanë probleme me mbajtjen e metaleve të rënda në organizëm, kryesisht e thash dhe më para, përmban shumë arsenik, por gjithashtu edhe kadmium, dhe në këtë rast nuk i këshillohet tyre personat të cilët kanë probleme me metale të rënda në organizëm. Gjithashtu persona diabetik, duke pasur sasi sheqeri të tepërt, kanë më të preferuar në fakt orizin kaf ose të erët ose të ziu. Pra integralin dhe jo orizin e bardhë sepse karbohidratet janë me tepris dhe është një ushqim i cili rrit indeksin glicemik në gjak. Kështu që janë këto tre kategori të cilët le të themi nuk i këshillohet. Dhe personat anemik dhe ato që kanë probleme me zinkun. A është ushqim energjik? Patjetër që është ushqim energjik, përmban fibra dhe natyrisht ndihmon mjaft mirë në sistemin tretës, përmban vitaminën niacinën, përmban vitaminat B kompleks, sidomos gjithmonë flas për orizin integral sepse un jam ekstremisht kundra orizit të bardhë, të them të drejtën. Në regjimet ushqimore un shumë shpesh shoh në palestra që ofrohet shumë ajo orizi i bardhë shumë i kombinuar me salmonin ose fileton e pulës ose me pulën, por unë të them të drejtën për orizin e bardhë jam ekstremisht kundra. Nuk më pëlqen fare për një arsye. Nuk përmban vitaminat B kompleks, ku orizi njihet për mbajtjen e vitaminave B kompleks, kryesisht niacinës, tiaminës, magnezit, manganit, zinkut. Dhe duke pasur këto deficiencat le të themi orizi i bardhë krahasuar me orizin e zi, preferoj që të gjithë të konsumojnë orizin kaf ose orizin e zi. Shumë bukur. Orizin integral. Pra, kur ti flet për orizin, ke parasysh kryesisht në regjimet ushqimore, okay. Të themi që nuk është se ka shumë kalori, përmban 130 kalori dhe kur ne flasim që trupi, organizmi ka nevojë për të marrë sasinë e duhur të karbohidrateve çdo ditë, ne e dimë që sasia e karbohidrateve që çdo kush duhet të konsumojë në ditë duhet të jetë diku 55% e të gjithë volumit të ushqimit që ne marrim. Pra, nëse ne duam të ushqemi shëndetshëm, duhet i marrim diku këto karbohidrate, të cilat nuk merren vetëm nëpërmjet orizit, merren nëpërmjet bukës, makaronave, nëpër fruta, perimet kanë karbohidrate. Dhe kjo nuk duhet të kalojë më shumë se 55%. Pra, mos i mbushim ato pjatat plot siç na kanë mësuar anvisat ai. Anila, unë thash çfarë duke gatuar me mozën që me çka ndëgjuar unë orizi dikur kur bëj pilaf, shoqëroj me bukë. Ka rastisur ka dëgjuar pilaf me bukë? Me bukë jo, po ne në kuzhinat tona e preferojmë shumë në fakt me mishin, e thënë ti më përpara, me mishin, me salmonin. Unë gjithmonë preferoj që karbohidratet të jenë të konsumuara në vakte ndryshe ose në vakte të kundërta, të ndara nga vaktet proteinike. Që do thotë, unë jam ekstremisht kundër përsëri kombinimit të orizit me salmon ose me peshk dhe orizit me mish.
Po, kështë si bëjmë gjellët nëse? Koha. Me këtë regullë, dhe me thëmë ne nuk bëjmë gjellë me mishë. Po thua. Unë preferoj që kur dikush do të konsumoj karbohidrate, mund të konsumoj me perimet e shëgjëruara. Ose në dark, përsëri, proteinat që ne marim nga mishë ose nga peshku, t'i kombinojmë me perime. Do t'ishte zgjidhja ideale për tretje shumë të mirë, dhe natyrisht për një përthithje shumë të mirë të gjitha vitaminave dhe mineraleve. Por në gatimet tona tradicionale, nuk konceptohet pula pa pilaf. Patatja pa pul. Pra të gjitha shumë e mirë, do me thënë që trupi t'i japi mundësin për t'i tretur karbohidratet në një periud, sepse koha e tretjes është e ndryshme, dhe do t'ishte shumë më efikase që karbohidratet të konsumoheshin me perime, por gjithashtu edhe proteinat të konsumoheshin me perime. Kjo do t'ishte zgjidhja ideale. Nuk do preferoja se cili mund t'ishte vakti i më i preferuar, do t'ishte vakti i paradites, i drekës apo i darkës, por do thoja që kurdo që të konsumohet dhe duhet i jemi pak racionale, themi, dhe të dim se sa është porcioni që duhet konsumojmë, pra jo 3 kupa oris, por një kupë do mjaftonte për të marrë atësi karbohidrate që i nevojit e trupit, por gjithashtu dhe fibra që përmban orizi. Po kështu edhe mjedi orizit, futet shumë shpesh në përdorimet e çdo kujt, le themi që orizi është një ushqim pa gluten, dhe është ushqim shumë i mirë për ata që vuajnë nga celiakia. Ne dim tashmë që në botë rreth 1% e popullsisë botërore vuan nga celiakia dhe 5-13% vuajnë nga ndjeshmëria ndaj glutenit. Kështu që le themi që produktet pa gluten që ofrohen në treg janë produktet të cilat kanë një kosto shumë të lartë. Dhe natyrisht, personat të cilat kanë probleme me përthithjen e glutenit, do t'ishte e mirë që të gjenin si zëvendësues orizin, por gjithmonë duke mos bërë gabime, pra duke mos e tepruar me sasinë e konsumimit, duke pasur problemin e përthithjes së hekurit, por gjithashtu dhe të zinkut, por edhe ajo tjetra e cila mund t'i shkaktojnë ndoshta helmim të tepërt me metale të rënda. Kështu që të jemi të kujdesshëm që të konsumojmë, që ta konsumojmë në sasira dhe porcione e rekomanduara që ne bëm. Përsa i përket mjellit të orizit, natyrisht për bebet e vogla është mjellit cili shëqëron ato ditët e para të jetës të tyre, në momentet kur ka filluar të ndërthuret ushqimi i gjirit me ushqimin shtes. Është një ushqimi cili duke dhënë karbohidrate mjaftueshëm dhe pak gluten, është i shëndetshëm për fëmijën. Natyrisht edhe në personat të cilët janë celiak, mund ta konsumojnë pa tjetër mjellin e orizit, duke e futur në recetat të ndryshme, duke zëvëndësuar mjellin me gluten të grurit ose të mishit, apo të thekërës, duke zëvëndësuar me mjellin e orizit. Është i shkëlqyer për flokët. Nëse e bëjmë kështu, uji i pim lëngun. Uji i orizit, vërtet i pim lëngun, uji i orizit është i jashtëzakonshëm për flokë të shëndetshme dhe për një rritje të jashtëzakonshme të flokëve. Mjafton të provoni ujin e orizit, të bëni shplarje her pas here me ujin e orizit dhe ju do shikoni një ndryshim fantastik në flokun tuaj. Pritani, se duhet ta marr këtë recetën, do ta mbajmë orizin të qëndrojë në ujë për sa kohë? Në ujë dhe pastaj fillon e zihet, natyrisht. A në zjarr? Po. Duhet t'ja marrim lëngun vërtet në zjarr. Vërtet në zjarr. Okej. Okay. Pra uji i pilafit i bie. Uji i pilafit. Mos e derdhni pas kemi futur kohë gjithë jetën, mos e derdhni ujin e pilafit. Duhet ta mbledhim dhe të bëjmë shplarje të flokëve. Shplarja e flokëve është i jashtëzakonshëm. Ti rrit flokët shumë, ti ushqen shumë, është shumë i shëndetshëm. Pra mbasi e kemi larë me shampo flokët i shpulan me ujin e orizit. Po pastaj duhet ta shplajmë prapë apo ta lëm? Ta lëm ashtu. Ashtu ta lëm. Ua, fantastike. Edhe për shkëlqim dhe për rritje është jashtëzakonshme, ushqyerje të është shumë mirë, do të thënë është një rritje e flokut e çuditshme dhe habitshme. E ke provuar? Ka shpejt, e kam provuar, shumë mirë. Më beso. Fantastike. Diçka erdhi në mend nga këto që po përmendja për fëmijët e vegjël, mjellja misrit etj etj, më erdhi në mend sultiashi, nuk e di pse. Dhe ndërkohë kam shumë vite pa ngrënë sultiash, që bëhet është një lloj ëmbëlsire që gatuhet në këtë. Okej. Jo. Nuk e. Ja, kundra sultiashe, dhe kuptova. Asnjëherë nuk e kam preferuar shijen e ëmbël të orizit. Orizi gruri shkojnë njëri në me sheqer, tjetri me. Okej.
Qen ka komplet kundër Anila. Ndërkohë, më ngacmove edhe në një fakt tjetër. Në fakt, më pyet s'është mua kur bëhet fjalë për ëmbëlsirë, sepse unë jam ekspertë patjetër për profesion. Që nuk dietologe klinike, çfarë mund të thotë? Nuk do të jap rekomandim të duhur ndoshta për ëmbëlsirat. Jo se, është thjesht që nuk i pëlqej. Ah, okay. Jo për profesion atëherë, për shije. Jo, jo. Edhe në një moment tjetër desha të ndalem se the pak më përpara që nuk duhet ta mbushim pjatën plot me kupa o rizi, po ndërkohë ose pilafe. Ndërkohë, të gjithë e dim nga këto thënjet popullore që o rizi nuk të mban. I mirë është i dreqi, po nuk të mban. Dgjoj, ekzistojnë shprehje shumë, edhe shikoni kinezët han gjithë ditën o rizi dhe nuk shëndoshin, edhe janë shumë. Kjo ekziston. Ja, natyrisht kjo të jep energji mjaftueshëm. Por duke dhënë alternative dhe mënyrat se si duhet ushqyer, por natyrisht edhe duhet pasur kujdes, sepse nëse është një person i cili ka probleme me përthithjen e hekurit, dhe ti e ndalon të duke konsumuar orizin, kuptohet që nuk është një zgjidhje shumë e mirë. Gjithsesi, unë preferoj që ushqimi duhet të jetë gjithmonë i larmishëm. Dhe pra nuk preferoj që të konsumosh çdo ditë makarona, çdo ditë oriz, apo çdo ditë një ushqim tjetër, qoftë edhe mishi, peshku, apo frutat, edhe frutat duhet jenë të ndryshme, të larmishme çdo ditë. Vetëm në këtë mënyrë ti arrin të marrësh vitamina dhe minerale të ndryshme dhe arrin ta pasurosh, le të themi, dietën tënde me ushqime dhe vlera ushqyese të ndryshme. Anila, ndërkohë deficienca. Nga përvoja të tërthorta të miqve ose njerëzve rreth rrotull kam dëgjuar që orizi mund edhe të jetë shumë toksik në çastin që lihet sepse përmban shumë arsenik. Përmban arsenik, përmban kadmium dhe disa metale të rënda, të cilët shkaktojnë probleme shumë në organizmin e një personi aq më tepër kur ka prirje ose kur ka tendencën për të pasur nivele të larta të metaleve të rënda në organizëm. Kështu që për këta persona duhet në mënyrë kategorike të ndërpritet kjo gjë në mënyrë që po, të mos krijojnë overdose. Unë kam dëgjuar edhe për njerëzit e shëndetshëm që ndoshta mund ta konsumojnë të nesërmen ose të pasnesërmen e gatimit. Dhe ne dikur e kemi pasur atë traditën e çngrohesh, ftohesh, vihesh e tava e madhe. E sugjeron, pra sugjeron që ta konsumojmë të sapo gatuar dhe më pas çfarë mbetet të depozitohet. Absolutisht, apo... absolutisht gjithmonë jam shumë pro konsumimit të ushqimit në çast. Pra, konsumohet edhe mira është që mos të ngrohen dhe të ftohen. Në riciklim ushqimi humbet shumë vlera, por natyrisht humbet edhe mund të jesh edhe objekt i infektimeve të ndryshme me salmonel, me varet me çfarë është kombinuar edhe orizi. Kështu që ai që është mësuar të gatuaj di shumë mirë se sa duhet jetë porcioni, sasia dhe të konsumojmë. Ne faktikisht na jemi me atë mentalitetin që duhet të gatuajmë me bollëk, ose qoftë edhe për çështje kohe, përtojmë që të gatuajmë ndoshta dy herë dhe nuk është problem se tepronin çik se mund ta konsumojmë të nesërmen. Gjithmonë ushqimi i ruajtur në frigorifer ka, le të themi, pasojat e tija. Kështu që çdo gjë që ne mund të bëjmë është më mirë që të mbanten porcionet edhe të jenë porcionet ato të duhurat ose në fund të hidhet, sesa të konsumohet pas një dite, dy ditesh, sepse do ta ngrohesh prapë, do ftohet, do ringrohet, kështu që në gjitha këto procese termike, vlerat ushqyese të tij nuk janë më ato që ne kishim në fillim. Dhe natyrisht mund të jemi objekt i një toksikimi me një... Shumë e qartë. Mirë, bakteria. Besoj kemi thënë gjithçka, i preferuar i Anilës është sheqeri i zi dhe në... Orizi i zi. Orizi i zi. Orizi integrali, integrali. Ai që t'i tjera ushqyese shumë të mira. Ne sot dham një recetë shumë të shishme të një salate me oriz të zi. Unë të falenderoj që ishe me ne edhe sot. Faleminderit ju. Dhe ndërkohë duhet i lë teleshikuesit me të tjera sugjerime, kombinimesh të orizit me të tjera shije, pra një tjetër recetë. Ndiqeni dhe mos u largoni se kemi ende shumë për të thënë.